Jemi kthyer tashmë në këtë pjesë të dytë, me të vërtetë Facebooku sot do jetë zjarr se vjen pyetje pa fund për Iri Doksën dhe për Rike Roçin. Ato janë duke bërë një seleksion dhe në fund do i përgjigjen disa prej tyre. Kthehemi tek futbolli i luajtur i kësaj jave, kronika dhe pastaj këtu me diskutime. Korç kanë gjetur arsye për të festuar këtë javë. Nuk është fitore e madhe, ajo që presin tifozët dhe klubi, por është një fitore brenda llojit. Kur gjykatë arbitrazhit sportiv riktheu titullin e 2016-s, që Federata Shqiptare e Futbollit ja kishte hequr pas dënimit administrativ që i dha UEFA 2 vjet më parë. Padyshim që çështet gjyqësore janë ato që kanë vëmendjen më të madhe për Skënderbeun në këto kohë, sepse në kampionat skuadra nuk po kërcënohet nga askush. Edhe pse një fitore e parë dhe ndoshta pa lidhje direkte me betejat e ardhshme në KAS, Skënderbeu është përpjekur të gjejë diçka pozitive, duke reflektuar në fush me një fitore 3-2 kundër Kamzës, edhe pse ndeshja mendohej të ishte më lehtë nga çdoli. Avantazhi dyfisht i Skënderbeut u arrit nga Kamza, por ndeshjen e vendosi një gol i James në pjesën e dytë. Pas dy fazave të para mbreslën se Kamza e sheh veten në vështirësi, madje ka hedhur akuza edhe për aleanca kundër saj. Me një letër të hapur presidentit Duka, ata kërkojnë më shumë ndershmëri në javët e mbetura. Për rreth një muaj Partizani filloi të ndrojë për vendin e dytë dhe një pjesëmarrje të mundshme në Champions League. Por këtë javë u zgjua dhe pas realiteti nuk qenka kaq i bukur. Në Kukës të Kuqt u mundën 4-0 në një ndeshje ku nuk prodhuan asgjë. Kuksi i tregoi të gjithëve se vendi i dytë është një kapitull i mbyllur dhe skuadrat e tjera duhet garojnë për vendet më poshtë. Ndeshjen në dorë mori Guri, autori 3 golave duke lëshuar përsëri sinjale se ai është gati për një eksperiencë jashtë dhe gati për kombëtaren. Në këtë ndeshje Shkodrani shënoi me kokë 2 herë dhe asis për golin e dytë dhe mbylli paraqitjen me një goditje dënimi perfekte, si për të treguar se është një sulmues i kompletuar. Fitore jetësore mori dhe Teuta në Durrës, mundi 2-0 Vllaznin, në një duel ku u drejtua nga një treshe malteze, por që me gjithë shqetësimin gjatë javës, rezultati u pranua pa polemika nga i humburi. Flamurtari merr frymë me fitoren në Lushnjë 2-0 dhe mund të përgatisë i qetë tashmë gjysmëfinalen me Skënderbeun në mesjavë në kupë. Ndeshje spektakël ajo e luftëtarit me Laçin. Gjirokastritët fitojnë 2-1, duke lënë të hapur garën për vendet europiane. Jupi, ndalemi direkt ke super ndeshje Kuksi Partizani. 4-0 për Kuksin, duket sikur vendin e dytë po e kërkon, po e lakmon, po me këto rezultate po e siguron Kuksi. Në fakt, prisja të kishe pak më tepër rivalitet, sepse përveç se Kuksi ka qenë, po themi, një nga skuadrat më të mira në këtë javë të fundit, po edhe Partizani ka pasur një jetësori shumë pozitive. Pati një rritje me... Ka pasur dhe gjendje jo të keqe, po themi, psikofizike, rezultati ka pasur në favor të gjitha, dhe prisja të ishe një përballje në cilën, po themi, dhe luan e forca e 2 dhe 3 dhe kampionat, sepse për lojtarët që kanë brenda, për investimet që kanë, mbase do ishte më e logjikshme që të ishte kështu. Por në atë ditë u konstatuan diferenca shumë të mëdha të Kuksit dhe Partizanit. Kuksi e fitoi ndeshjen në çdo aspekt. Pra, u mbrojt shumë mirë se Partizani, qarkullimi i topit shumë mirë se Partizani, fatin sulmuese shumë mirë, kompaksia e ekipit, motivi, ana psikologjike, pra të gjitha ishin në favor të Kuksit në atë ditë. Individi ndi të jashtëzakonshme, se kë Guri atë ditë. Guri patjetër është një vlerë shtuar, pra është një lojtar i cili përveç se po bën mirë, do të thosh nga ata lojtarë të cilët e themi nga njëherë shpesh se mbase abuzojmë me këtë shprehje, por është nga ata lojtarë të cilët ja vlen të paguash biletën për ta parë, pra. Sepse i ka të gjitha parametrat e duhur, domethënë për të bërë hapa të mëdhenjë, për të bërë mirë. Është çik, do të themi, kanë çik mangësi, po themi, në aspektin realizativ. Pra, do donim që një sulmues me cilësitë që ka të sulmon të shënonte pak më tepër, sepse nuk është se janë shumë golet që ka bërë, po dhe janë shumë për një kampionat, po thoshë si në anë më parë. Faktin që largohet Bakaj,
i ka dhënë më shumë hapësirë si mendon Redi apo në jo, në, në, në shoqërinë e Bakaj? Unë mendoj se me Bakën mbase mund të bënte edhe më tepër sepse është një lojtar i cili shërben mirë, shtohet cilësia po themi në aspekt ofensiv, mund ta kishte ndihmuar dhe Gurin për të shprehur më mirë. Nuk e dia dëshnonte më shumë. Ky shënon me kokë me ecën. Po mund të shprehë më mirë, po është një lojtar. Mendoja që të ndaleshim kë ke ajo ecja. Është një lojtar shumë i kompletuar. Po themi Sinani pak se ka dhe nga atë. Është një lojtar shumë i kompletuar. Nëse do kishte pak më tepër vazhdimsi, pak më agresiv po themi në do të thon individualisht, do të thon do të jetë pak më agresiv për të marrë atë hapësirë për të marrë atë që takon fund fundit. Dhe të shtonte dhe realizimin, unë mendoj që është një sulmues i cili mund të luante me çdo skuadër, po themi në nivel europian, po jo në kampionatin tonë, se kampionati tonë luan edhe sa është me skuadrën më të mirë momentin patjetër mund të luajë atje. Jemi duke parë këtë gol dhe doja me të vërtetë me Sinanin dhe me Gzimin ta shohim përsëritur sepse është nga ato golat që nuk ngop. Goli me Ence i Gurit, Sinani. Perfekt, gol perfekt, ndjen mirë edhe për Gurin, pasi ja ky është. Ç'është kjo gjuajtje Mogzim? Gol perfekt. Ue, ue, ue. Gol që shive të rrallë në kampionatet e bukur. Ue, ç'është kjo Mogzim? Ndjen mirë edhe që ja Shkodron fundi fundit, kështu që nuk më vojnë gulxhenuesat e mirë Shkodrës prap. Do të kisha pas qef si me i bën këta gola ndoshta me Vllazdin, por arsyt që ai nuk ka me Vllazdin sa janë më të ndryshmet. Më vjen keq që lojtar të tillë, talenta të tillë ikun kret kollaj për Shkodrën. Ati uroj sukses edhe ta shohim një kampionat fort në të ardhmen. Ç'a mund të përmirësoj Sinani? Me drejtë po të rëdi që mund të shënonte edhe më shumë. Do të thënë, edhe skuadra natyrisht që në raport me një lojtar si ky mund të jetë më shumë në shërbim. Po individualisht çfarë mund të përmirësonte ai Sinan se ti je? Tam drejtën unë e shoh të kompletuar, pasi është një konstrukt mjaft i bukur futbollistit, ka një mbrojtje të mirë topit, golat shënon me kokë. Ky futbollist me këtë gjatësi që ka të bëjnë godi e dënimit perfekte, dhe me thonë shfaq një teknik, po thëmë, Mesi bën kështu golash, kështu si thëmë që... Po ta shikosh dhe njërë Manush, ashtë të shumë i kompletu. Goli ta shumë dhe njërë, se të shumë i rriti dhe rrike, se të shumë i goli ma. Shumë afer vizës 16 metrëshit, dhe teknikisht është e vështirë për ta ka përzyrë në mënyrë të atil barikadë. Ajo trajtore të përpër, ajo të habitë, shi si e kanë gritu. Edhe muri nuk është ashtë afer muri, duhet ishte pak... Edhe muri është afer, ekzekutime është diçka tjetër Manush, më thënë jashtë gurit, sepse guri i vuri ka pakur me këtë ndeshje. Do të thoja një gjë tjetër që më tha një miku im Kuksian, the që kjo fitore tha është sa është e bukur sportivisht, po është më akoma më e bukur moralisht. Se ka ardhur një moment për shkak të Kuksi është më hallë me problemet e veta, gjëra dhe nëse me të vërtetë ekipi reagon edhe për atë punë, kam përshtypjen që merr një vlerë tjetër morale Kuksi. Kuksi. Dhe është dhe përgjigje, domethënë është kontribut i trajnerit pa kult që ata që thonë që është trajneri pa kult për Kuksin. Tashi po marrin përgjigje, sepse është zbukuruar në lojë, është një kuks tjetër, më përpara dënohej për pragmatizëm, sot interesohet për lojën. Kuksi është në këtë moment skuadra më e mirë e kampionatit. Nëse shikon mënyrën si luan, pavarësisht pikëve, sepse mbase ka një diferencë 9 pikësh po themi me Skënderbeun. Po ka shumë javë në cilat Kuksi luan vërtet shumë mirë. Pra është e kemi thënë më parë që nganjëherë është më e rëndësishme të kesh një mënyrë loje në cilën beson, një filozofi caktuar, se sa pikët në një ndeshje caktuar. Kuksi ka shumë javë që është munduar, po themi, të arri, sepse është një gjë përgatitur dhe është një gjë menduar. Është një gjë menduar që në momentin që erdhi trajneri pa kul, po themi, do thonë edhe nga diskutimet me njërët brënda stafit, thoni që do thonë insiston të loja poshtë, një ritëm shumë i lartë, që është një gjithë që do thonë i afrohet, po themi, futbolet e Europian, pra kërkon një ritëm dhe temë shumë të lartë, si në stërvitje, si në ndeshje. Dhe kjo mënyrë lojë vërtet të bënë që ta ndjekësh, sepse do të bënë një krasim për shumë me Skënderbeun, Skënderbeun vërtet është në vënd të parë tani dhe fiton, por të duket si një skuadër, nuk duhet të egzagjeroj, për një si një skuadër, po themi, e ngopur, e lodhur, pak e plagur, po themi, një skuadër që nuk t'i e pëshpresë, që nuk të knaqë me futbolin që bënë, dhe do thënë, nuk ka vitalitet, po themi. Kurse Kuksi është një skuadër e cila vërtet luan shumë mirë tani, ka një rritje shumë të lartë, ka një ndërthurje. Jemi duke folur për një skuadër që nuk e njeh furin dhe është komode, një skuadër që po, mirë, tani, ka sesë mbietesë. Unë po them çfarë kanë qenë, çfarë kanë qenë të shikojnë më thonë. Çfarë, jo, kjo bën atraktive skuadrën. Asnjëra as tjetër. Jo, patjetër, patjetër. Por ka të një gjë për shkak Kuksi ka të një ndërthurje shumë të mirë të lojtarëve të rinj me lojtarët me eksperiencë.
të cilën për shkakun tani tek Skënderbeu nuk e shikon më, si shikon vetëm ata lojtarë, po themi 30 vjeçë sipër, të cilët janë ekspert për të fituar kampionatin dhe për të marrë rezultate. Por do të thonë ai vitaliteti efervescent që të bën ta shikoni ndeshin nuk është më. Iri se ti je skuadra e tani edhe për këtë golin më thuaj çik çfarë është për ty ky gol. Pastaj me Eminin, patjetër. Si do gola ti me kokë, me këmbë, si shijon gola ti? Po, si ka bëhet gol, s'ka rëndsi. Me kokë, me këmbë. Po ky gol i Gurit, si do duk jo Encia? Me çfarë do e krahasoj? Fantastik. Ë, fantastik. Fantastik. Kompliment. Po ky simpati për Kuksin nga çka ke ndjen nga procesi apo po s'keni shokë nga Kuksi? Pas... Jo, jo, jo. Ndoshta tani shoqërinë ajo, kush e di pse i pëlqen Kuksi. Po tani o ande. Duhet të ketë diçka u mendoj. Ai ke dhir diçka. Jo, jo. Ka histori kuksiane? Nëse them një skuadër italiane, atëherë do kem diçka me dikat. Nëse them Kuksi, atëherë do kem diçka me kuksianët. Jo. Jo, thjesht më shumë futbolli i Kuksi, jo me kuksianët. Ky guri ku mund të luajë kampionat italian? Ke cila skuadër shef këtë 900 ton? Gjej një vend të shpejt. Hajt bëu menaxhere. Atëherë unë mendoj më mirë të filloj në Serin B. Se të ketë një provercelli aty. Ama ti çe Serin B. Po në Serin B, sepse ai në Serin A provercelli është. Pak Seria B nuk është e keq në Itali. S'është e keq. Po pra, po nuk është Seria B shqiptare, Seria B italiane. Seria B është si Superliga shqiptare. S'ka si ndryshim. Mirë, pa i atje do ketë mundësi më falë më shumë për të demonstruar edhe sa është... Për të luaj shumë minuta, po, ke drejt, logike saktë. Imini. Ti them dhe unë dy fjalë për Gurin, se ka për tre gola dhe asistin që u bë goli 4, e ka dhe në po Gurin. Edhe asist është vërtet. Po, por duhet ju bëdhe një apel arbitrave, se ish kolegve të mi që duhet të arruajnë Gurin. Është e papesushme që një sulmues i Guri, javën që kaloi nuk luajti, për shka kartonësh. Dhe këtë javë mori karton, javë për javë merë karton. A mund të marë Guri karton? Po se japin ashtu ata japin me punësimër. Jo, jo, të lutem, gëzim, ma lartë të mbaroj njërë. Po guri me, guri ashtë të teston. Ashtë luar në ashpër. Por albita të japin, duhet, gëzim, të lutem, të mbaroj si logik. Duhet të tilë lojtarë. Të mbrojnë, pra, të mbrojnë. Të mbrojnë. Në i farë mënyrë. Dhe në qofë se guri, bën një protest, mund ta kalosh, sepse Guri nuk proteston kurrë. Është shumë pozitive. Është ti ke njoftur nga Unë kam arbitruar disa vite më vet. Dhe atë ditë që kishim studio e thash, sepse i shikoj disa veprime, po të marr karton, 6 karton të verdh Guri, më duket normal. Jo. Guri, historia e Gurit ka qenë e tillë që Guri e ka marr me Eliosa me ekipin e parë Vllaznis që servitej kur Vllaznia ishte, po themi, ishte ekipi që i fortë dhe që e tha i mirë. Si dhe në këtë, po themi, Skënder Gega atëherë e mori me kontar 11. Dhe që dhe më tha, ka marrë një djalë që është me cilësitë jashtëzakonshme. Dhe vetëmja mangësi, po themi, që kishe në atë periudhë, ishte pikërisht kjo, pra që kishe shkëputje shumë dha nga loja, nuk arrin, nuk imponoi, sepse ky është një lojtar që nuk i mungon asgjë. Pra, teknikisht shumë i fortë, ka goditje më të madhe me djathtë gjithë, ka me kokë. I kompletuar. Do të thënë vetëm kjo ishte. E kam ndjekur diskutimin tonë për Gurin dhe tjerë këtu në studio. Po, do të thënë vetëm kjo ishte dhe se Guri nuk është i vogël, se është dalinë 93, po themi, ja? 25. Dhe është 25 vjeç. Tani është momentin që ai mund të shpërndajë në karrierë. Pra, unë shpresoj që ai do të ketë rregulluar edhe këtë pjesën e imponimit, po themi, sepse një lojtar me këtë aftësi që ka, duhet që 20 vjeç të arrinte 20 e ca gola në kampionat, pra, po them, ha. Pra, nuk është herët për atë, por nuk është vonë as për të bërë hapën e madh për të shkuar atje ku merret. Jemi gati për Moviolën e kësaj ndeshje, por kërkohet shumë ti, se vjet ka luajtur. Para se të kalojmë ke Moviola, vetëm një fjali për Partizanin, gzim. Se na erdhën vërtet si si dushë u shtot pa papirin edhe me Kuksin, ne harruam që u bë aq i bukur Kuksi, u bë edhe për merit Partizanit, ëh, sepse Partizani nuk u njifte Partizani. Nuk u njifte biles humbit dhe cilësitë të veta, domethënë më të qëndrueshme që ka, domethënë karakterin loj, ka të një mënyrë loje që një përgjumje. Ez jashtë javë dhe më duk domethënë asnjë rast. Jo që s'kishte rast, por më duk që e kaloi shumë lehtë humbjen 4-0, domethënë dhe vetë futbollistët nuk u ngarkuan shumë moralisht për këtë humbje kaq të madhe. Edhe gjykimi i trajnerit që thoshte në fund luftëtarët, unë do të thosha që ishte fjala më e papërshtatshme për të përdorur për futbollistët. Vetëm luftëtarë nuk quheshin atë ndeshje, sepse nuk e bën atë që luftën e tyre karakteristike, edhe nuk e di domethënë se cila është analiza, si do e shpjegojnë këtë humbje 4-0. Për të parë. Jemi në shohim shpejt Moviolën e kjo ndeshje ka pasur disa raste, por për arsye të rezultatit i mbylli, sepse kjo ndeshje gjithmonë ka pasur analitike vetëm polemika, edhe fazën e tretë dhe fazën e dytë. Është ndeshje që ka le të fillojmë me radhë të analizojmë. Jemi ke goli parë. Po, te goli parë pretendon Partizani për faull. Unë mendoj që nuk ka faull. E mira do ishte që arbitri në të tilla momente të bëjë një të ndaloj lojën sepse është korne, po diskut goditje këndi.
dhe mund t'i këshilloj që të mos kapen me duar. Por po ta shikosh, ai që mban është mbrojtësi, numri 5. Dhe në një moment pastaj bie. Kështu që 3 tilla në zonë ka... Sërët veshët nëse si blok basketbolit duke t'i qikë. Okej, si me do një mini? Nuk është falë. Nuk është falë, thotin një mini? Jo. Dëshim dëshmë në shumë, së jam ma që i prerë sa a i e mini, por do të thoja që ka raste që gjyqtari i ja bën privilegjin lojtarëve për t'i ndarë, po ka raste që dënon e ndëshkonat veprim, sepse janë dhe duart e futbolistit Kuksit atje. Ja shikoje. Po, gëzim, e fillon mbrojtësi me numër 5 e fillon mbajtjen dhe pastaj bie. Unë nuk shikoj ndonjë shtytje nga numri 8. Rëzimin e fakt ka drejtë, Rika, rëzimin e ka... Do të thënë rëzimin, pastaj kam edhe një element tjetër këtu, sepse ky numri 5, që e ndjek me kujdes, po ta shikosh të gjitha ndeshjet e Partizanit, i ben këto lidhje, edhe para javën që kaloi mori penalti, edhe para dy javë, duhet të analizuar dhe në këtë, duhet arbitra duhet të shikojnë edhe të analizojnë edhe këshu lojtarët, sepse ky lidhet në çdo rast në zonë. Por e Kuksi duket se e ka skem të ëse. Po, po, e ka skem, do më thënë... Kuksi them, shka të në konfuzion për dalë guri i lirë. Po ta shikosh numërin 5, unë kam 5 raste, da një të ja kujtoj që... E me ndurë është, problemi është i... A ti do më thënë, ajo nuk i jepet falë, sepse a ishtë tërgur ashtë naiv, po themi këj mbrojtësi në... Mbrojtësi Partizanit. Mbrojtësi Partizanit. Ase ka përrujtë me të fare falë, dhe që vërtet. A i, po pra, i Partizanit e... A i tërgur ashtë naiv, dhe ko që objektivi ati ka qenë guri. Ka qenë guri. A i do të mbatë në guri një për një. Por, rritë ati është. Pra, mënyrën se si është mbrojtë Partizanit në këto moment, është pretendimi për skuadrën e Partizanit për një penalti. Ky është një rast shumë interesant që dua ta interpretoj, sepse e kam parë me vëmendje dhe kam thënë që kjo është penalti, kam thënë fillim. Por ka një element, sepse... Me vetën tënde ke thënë që është penalti kur e pe. Po, po pastaj kur e kam analizuar me kujdes, këtu, edhe pse Shameti e shikon topin, por dora shkon të topin sepse godet Çani, do më thënë godet të parakrau dhe i shkon dora... Dhe është shumë interesant, urdro, i shkon dora të... Ajë, gjuan Çani ke dora interesant. Dhe duket si kur a i e lëviz dorën vetë, por jo, e qonë Çani dorën. Pa dhe Shameti si kur e këthej që... Jo, sepse në fakt më duke shumë, do më duke po, do më duke një penalti... Duke si kur a i ka prek topin pare se të prek të Çani topin. Oke, kjo është mendimi i jotë, kurse unë e kam parë, rrët 25 jetërë. Shef, përsëritur e shef? Po që e qonë kësi numërin 9, Çani, që e qonë dorën, shiko? Nga godinë e qonë të topë. Zemaria, ka një ide për këtë? Shku që... Ja ta fysim dhe Zemarien, se është mbrojtë Zemarien një... No, nuk penso si rigore. Jo, nuk besoj që është... Lui e kalçatë lë braqë dhe lë defensore. Do me thënë, është pikrish, do me thënë, para krahu. Do ishte një naivitet shumë i mati Shametit në atë pozicion të alvis të dorën, po të alvis vetë është penalti e më. U gjartësun të i fozë dhe Partizanit, vazhdoj gara si tretë. Po, pa tjetër. Pavarësisht rezultatit e du t'i themi këto. Po, këtu kemi gurin që e folëm para pak edhe lavderuam, dhe këtu me ndoj... Këtu ka marrë karton për simulim, gurin. Pavarësisht se pamjet nuk janë forte qarta. Këtu duhet një kamerë karton për simulim. Këtu duhet një kamerë mbrapa porte që ta shikojmë ka apo s'ka kontakt. Ja ta shohim edhe njëherë për sëritur. Nuk duhet se, shiko, me gjitha të ndryre, po të ketë kontakt e diku shkon gurjeve. Kështu që ashtu si që ka rënë guri si... Gurje ka tripluar atë për tjera. Po, mënyra se... Se kuptohet, skuptohet, se po të kërë kontakt? Jo, jo, që t'jemi të sakte, nuk kemi pamja, se kështu si... Se ka prek fare. Duket sikur s'ka kontakt. Se ka prek, a ju shtri për të marrë penalti? Femrat s'para ka bojnë, kam kështu intuit, po... I besoj rritit. Vetëm ka një gjë, Manush, ka shumë sulmues të tjerë që e bëjnë të rrojë kurthesh dhe nuk marrën karton në verdhë. Pse e nxjerr ke guri? Pikërisht pra, gëzim se këtu do të di. Pse e nxjerr ke guri karton në verdhë? Dhe mua e merr guri. Sepse i bie pasaj që shkoi ke llafi tjetër që Kuksi është guri në sulm dhe po i dënove gurin, e ke prerë përpara. Është vërtetë që nuk ka lidhje kartonat. Gëzim, të lutem. Nuk ka lidhje me tipin e gurit kartonat. Kan lidhje me politikën tonë të ndeshjeve. Mos ma qo tani atje, mos e nuk më nuk e... Ja, ma aty ka qo atje, ati ku është. Pse kur, me ke luat gurë. A i triblon portierin t'i zdorok e dotë. A i triblon portierin t'i jetë kartonë. Pse me ke luat kukës e avështë. Si? Me ke luat kukës e avështë. Shtire ka me ke luat në burë, a i guri njerë dy javë është njështë. Si tali logaritat i se rivalit. Vjen një arbitri rëri, me munges për voje, edhe direkt, lojtarit më birë karton, të lutëm shumë, unë e thash para teje këte, dhe thash që duhet të ruhet guri, kjo mund mos jetë penalti, por fare mirë mund mos jetë dhe simulim. Hajdi ke rasti tjetër, Jemini.
Ka dhe i pretendi Partizani, duhet të kemi. Kemi këtu që edhe ky është një kontakt, nuk e gjet dot se kjo më ka, këtë e kam parë shumë herë. Kjo është gjithë me arbitrin, ha? Ktu tani ska ai po, tani nëse ky arbitri që është aty, që është gjysmë metri larg, ha? Ja ta shoh. Nuk e gjet dot ku e ka kontakt, më duket sigurisht njëherë prek topin atje në mes të. Po pra, prek topin, po dyshoj që mund të ketë një kontakt aty te thëmbra, nëse topi mund të ketë prek ai, po po e ka marr para dhe mbroj dhe dhe sulmuese Partizanit. Po ku ka kontakt se gjet dot ku e ka? Pastaj a qafër sa është arbitri. Po pra, ati besojmë aty verbërisht arbitrit dhe vazhdojmë te me rastin tjetër, kështu që s'kemi ç'themi. Ke vërtet, është vërtet. S'ke ç'a thua shi gjëse. Qose ka gabuar dha të pasaj. Patjetër, a qafër sa është. Atëherë leti besojmë gjykimit të kemi edhe rast të pestë, se kemi kshu nga këndesh, kemi edhe të fundit tu. Në fakt është duket sikur ka një penalti për Kuksin, por 4-0 rezultati dhe s'ka ndryshuar. Kjo duket sigurisht, po kjo është penalti mënush. Është penalti. Po, kjo është penalti sepse ai nuk e lëshon asnjë moment. Ai tregon komplet dëshpërimin e Partizanit të shihësh në këtë rast. Dua të sqaroj edhe i diçka këtu. Që? Që nuk ka rëndësi fare, fare, po fare, po e the përsërisht rezultati. Eksakt, eksakt. Sepse në një rast të tillë, në një rast të tillë analog, një arbitër ndërkombëtar shqiptar nuk ka ngjitur kategorinë, po doni ta dini. Rezultati 6-0 ose dha penaltin, pse se dha penaltin se ishte rezultati 6-0, nuk ka lidhje fare kjo. 7 lat vet 8 s'ka problem fare. Hajde. Ky është Lorenzo Emini që po thoi çfarë. Ky po thoi, ky është Emini që po thoi çfarë, ja ku e ke. Çaj ide krijove shpejt për atë? Për arbitrin. Për arbitrin tonë, Emini. Çaj ide krijove. Super mashkull. Super mashkull, nga i çik me baje vetë ti. Ça tu ti super mashkull për Emini. Baje vetë. Pandaj ka vënë komision e kuqe që mos bëj. Fakt është i kërkuar në tregun shqiptar. Po. Me Teutën, ri pa një... Dhe jo vetë, në Kosovë. Ri pa ke Teutën të lutëm, ri pa ke Teutën. Dhe në Kosovë. Po, qikë përën se kemi punë? Ndërko mua po më vinë mesajë që më thonë me cila skuadrë je, përse i përket skuadrës në Shqipëri, shqiptare po. Unë nuk e ndjekë shumë kampionatin shqiptar me thënë drejten, por me që jam Dursake, simpatizoj Teutën, ndjem të Detit. Ti e mbretresha e Detit, aty në... Tani ishe në stadion dhe si e pe Teutën tënde se që fitore rëndësishme kjo? 2-0, do me thënë... Në Vllaznin. Kam shkelur me këmë të mirë, do me thënë, në stadiumin e në Durrës. Shumë mirë, po di që disa prej lojtarve të Teutës janë Shkodranë, edhe nuk e di pse Vllaznia i shet këta talente, se kam kuptuar akoma. Nuk i shet, të shiste a e lëve? Se në shiste Vllaznia talente të thotë. Shumë talente për shumë të shkodit. I falë të cilë. A, shumë okej, u me dhe se ishte. Edhe kur erdi Sinani me Tiranën, kështu thoni shkodit, s'po e kuptojmë se këpëllu Sinani me Tiranën. Pa mirë ma, atjeri se kapitalizëm, sot jemi komunizëm. Pa tani është më keq kapitalizëm. Gzim, ndalim pak e lufta për rënje, sepse me tabele ndoshta mund të ndimoj dhe regjia. Kemi një situat të koklavitur dhe Kamza ishte shumë irrituar këtë javë. Ishte kishte të drejtë në irritimin e saj Kamza apo jo? Skënderbeu Kuksi Partizani luftëtari Laçi Kamza Flamurtari 40, Kamza 34, Vllaznia 33, Teuta 33, Lushnja 10, Kamza 34. Kamza e Kamza thiri me vones manush. Ka javë që duhet kishte thirrur. Sepse ne kemi thënë dhe këtu, sepse ndaj Kamzës, domethënë, janë bërë aptas biles. Në prapasken është domethënë Kamza më rrezikuar. Sepse ne shikojmë kliket, por ata që kurdisin kuklat, Kamza në kanë futë shënjestër. Dhe edhe thirja që bëna i prezidenti i Kamzës, duhet ishte thirja Superligës, që kishe më shumë pavarësi loja, që mos fusin duart, që tjetë spontane dalja nga kategoria, jo tjetë e përcaktuar, bëtë gjuhet ishte rikë është tani. Më rrë para, u morë me Kamzën, në tre emisione për thënë, që Kamza dhe Gjirokastra janë dy bugurira të radha që vinë nga kategorinë më poshtë dhe befasojnë në Superligë. Luajnë. Pashti, njëre bukra, pasaj del bisha për para Kamzës edhe Kamza tani rrezikon për të rënë. Biles, më kujtohet njëherë që kemi pasur në emision, manush të kujtohet, zoti Mziu. Po, Mziu, po. E tham zoti Mziu. Zoti Mziu thash, si e keni me asamblen, si do votoni? Nuk dha përgjigje me fjalë, po nga syt ishte shumë i bindur. Tani me këto që ndodhin, kam përshtypjen që kjo është shpagimi i votës për të gjithë. Ta ftojmë në vazhdim. Ky lloj futbolli meriton atë lloj vote. Qartë. Sinani, dy fjalë për Vllaznin, i kërkojnë Shkodranët nga ty. A do shpëtoj njërë Vllaznia këtë vit, Sinani? Është vit i dytë që Vllaznia është në këto... Unë besoj që po, por më vjen keqë normalisht, vit mas vitit... Flasim për kalojnë Vllaznia... Shpëtoj apo jo? Bëjmë këto mua bete për Vllaznin, më vjen keqë normalisht. Vllaznia e para disa viteve
nuk ka diskutuar kur kategori, por ardhme në këta ditë në të kohë që u banë edhe viti dytë këj vitin tjetër për shtetë nëshën e fundit me Tirana e Rua Tirana dhe këtë vitë prapë e njëta situatë. Normalisht, si Shkodran, mi gjitha, është opinioni i gjithë Shkodrës, asku nuk i vjen mirë. Tjerë se këta situatë... Ti ke kritik me managjimin që është për Vllaznisë, kritik konstruktiv, jo kritik shumë, do të thënë, i qëndron pa prapë kësaj, vazhdojnë në të njëtën situatë... Të shtim këtu... Normalisht, është situatë a vetë që... Duhet me kënë kritik, për me kënë optimist në të loj situatë, ekipi rrezikon për mëra për kategorijet, a fështirë mund quesh edhe budala si të thush që ekipi jam mirë. Vetë mas viti e njëta situatë. Unë uroj dhe besoj që ekipi, si fjallët e zakonshme, se këta janë bëhen, janë përsëriti që nërë të kalojnë durët privatit dhe jam i bindun që dhe tjenë situatë shumë më të mirë se sa është. Sëtë bashkia... Ka anë financiare, të thamë drejtën i ka në ekipit korekt, ekipi është në ekipet e pagu me Shqipnis, nuk i ka mungu anë financiare, por manezimi lënë për dëshiru. Êshtë ta i diskutim që themi gjithmonë për Vllaznin për privat, jo privat. Normalisht, unë jam një për atyune si, e kam thonë, kam lujtë edhe si futbolist edhe me ullheshit bashkisë dhe me president dhe e di se sa për kushtim edhe sa mund është kur jemi president dhe sa... Sirani, ke Vllaznia vërën e lohati, ma jo që të bezdis, është që kjo Vllazni durën e herë në i futbol që të habit 3-0 me flamurtari, me i futbol... 3-4 rezultate dhe fundit më nushë, besoj që ishin të mira, dhe gjithë u kryu një forë optimizmi të gjithë që ekipi u këthujnë rrugën e duar, por kjo në eshe të më dretën la për të dëshiru. Në është atë të goli parit e uqë, ekipi lujti mirë, për ndaj mas golit par dhe jam i bindën që Vllaznia do të shpëtojnë, por uroj dhe besoj që vitin tjetër të jetë një ekip pretendent. Jupi, kjo koklevitja e fundit tabelës, dhe ndalemi pak e këto skuadrat, edhe ke rebelimi i Kamzës? Në fakt, është që dishmi që Kamza u përfshi, dashë pa dashë u përfshi në këtë luftë për mbjetë, sepse, dhe i para, po themi, dhe i para 2 muaj që ishe, ishe, në base pak më tepër, ishe në vëndu të kamenat. Ishte imunitet edhe sportiv, po duke edhe skuadrë e vendosur mirë në geopolitikën e futbolit. Ishe momenti që arriti në vëndu të dytë, pra, kaloj dhe kuksin, po themi, dhe unë kam gjuar që para një muaj gjusëm, e gjuar nga dikush nga një nga lojtarët e Vllaznisë, nuk e që thaj që edhe një skuadrë e tre do t'i, ma dhe kemi diskutuar dhe këtu, bashkë, kush kësë skuadrë që do e frozë, ishin me 10 pik diferenzë, dhe dhe si duke to konjunkturat këta që kanë brenda i dika dhe më mire, dhe tani po flasim, po themi teknikisht për atë se çfarë ndodhë me këto skuadrat. Kamza mua më duke të pa rezikuar teknikisht, po themi, me ekipin që kam, atë që ka shfaqur dhe tani, me gjinë fizike që kam, me lojnë që shfaqë pra, loja dhe gjinë fizike Kamzës, agresiviteti e gjitha këto që janë element që duen për luftën bjetës, skuadra e kanë në nivele shumë të mirë, dhe pashtë dhe ndeshë në fungë të një, pashtë dhe ndeshë mërë para, është një skuadra që luar mirë për dhonë futbol, është e qartë për forcën e vetë, për themin në moment saktuara, edhepse umbit dhe rezultatet negative, dashur për dashur të fusin në një farë kolapsi, por skuadra këto nuk i ka vuajtërë. Kam frikë se janë konjunkturët më tepër që e kam futur në këtë situatë Kamzën. Dhe ajo tashmë është kështë realitet që skuadra tani është në luftë për mbjetes. Midis dy skuadra tjera, Vllaznia dhe Teutën, unë më të rizikuar shikoja Teutën, po themi deri para kësa jave, sepse nga të treja, po themi ka, po themi teknikisht skuadra është me dobet, edhe se Kamza, edhe se Vllaznia, të pak të njështë deri para kësa jave, pra nuk është, do të nuk është ndërtuar për qenë me forcë këto dyë. Sepse Vllaznin unë me lojtarët që ka në brënda, por jo ma të shfaqi këtë javë, unë shikoja si në 3-4 forësat e para të kamenatë, po themi. Sepse lojtarët i ka vërtet shumë mirë. Por, tani, flasim me atë që u shfaqi një javë në fundit. Vllaznia që luajt i kundra të utës, është një skuadë shumë e rizikuar për të rënë nga dorie. Për në luftën për mbjetes, nuk hynë më cilësia e lojtarëve brënda, nuk hynë më cilësia, po hynë impenjimi që ke,
po themi agresiviteti, dëshira për ta mbajtur, dëshira për ta mbajtur skuadrën, sepse vërtet lojtarët janë shumë mirë, po nëse ti nuk shikon që ata ore në luftën mbi jetesë duhet sakrifikosh në për çdo metër, jo më çdo minutë po themi, se është vërtet ai thotë Sinani që mbase deri te goli i Teutës Vllaznia ishte në lojë, pra nuk është se po bënte shumë keq, por mbas asaj pasaj aty u duk sikur një skuadër po bënte një ndeshje miqësore, po themi. Ndërkohë që duhet të ishte ndeshja e jetës, sepse Vllaznia në këtë javë mund të kishte mbyllur luftën mbi jetesë. Nuk po them të fitonte, por duke mos humbur me Teutën, kurse Teuta bëri çdo gjë ndryshe nga ato që çfarë thash më parë. Ishte një skuadër shumë kompakte që luftoi në çdo metër, fizikisht më duk mirë, pra, më duke motivuar për të shkuar atje. Kështu që nuk e ndan dot se kush nga skuadrat. Qartë. Zemaria, një fjali për këtë kategorinë super shqiptare, si e shef rivalitetin? Jo, obviously praktikisht ishte partitë soprattutto kam parë shumë ndeshje edhe të Partizanit. Gjokën në nostro stadio. Që luan edhe në stadionin ton, do të thonë banoj aty afër. Non vedo, sinceramente non vedo la differenza. Sinqerisht nuk shikoj ndonjë dallim të madh ndërmjet Kuksit dhe Partizanit. La squadra lo Skënderbeu, la squadra più Skënderbeu, që si mund të themi është skuadra forte da tutti i punti di vista. Më fort nga të gjitha këndvështrimet. Europa League, pse edhe kampionati Europa League, gjitha këto janë të rëndësishme për rritjen e lojtarëve në nivel europian. Ecco perché non vedo quella differenza tra il Partizan e Kuksi. Pse nuk e shikoj atë dallim ndërmjet Partizanit dhe Kuksit, sepse janë dy skuadra që ngjajnë shumë me njëra tjetrën. Është një gjokatore që fa la differenza. Është një lojtar që bën diferencën, ai për të cilin ai Gurin, ai Zoti për cilin nuk folet shumë gjatë. Nëse do të rrinte më tepër, ai mund të bëj, mund të japi akoma edhe më shumë. Non credo che sia l'arbitro che li voglia ammonire. Ka rasti që unë nuk besoj që është arbitri që kërkon ta ndëshkoj. Është ai që kërkon ndëshkimin. Është një lojtar kontër di noi e kundër nesh tre partite ka gjokat, ha fatto parte da solo. Do të thonë i ka bërë vetë gjërat. Do të thonë i ka të gjitha gjërat që të bëj gjëra të mira, edhe sepse është 25 vjeç. Por ka akoma vend për të rritur, nëse do arritë të mësoj disa gjëra. Të cilat quando ha preso la non so se ha preso la munizione. Nuk e di apo se mori favore mori. E ka fare gol. Do të thonë mund të bënte gol. Se sta in piedi alla fame dell'attaccante del centrocampo. Domthonë nëse do jetë gjithmonë në këmbë si sulmues i mirë, por nëse do filloj të bëj të tilla gjëra, atëre do bëj diferencën. Lo sta facendo in questo campionato, non solo. Dhe këto gjëra po i bën, jo vetëm për tre golat që çnoi me Partizanin. Po dhe në ndeshjet e tjera që kanë parë, ai edhe i vetëm arrin ta mbaj të gjallë gjithë skuadrën. C'erano tutti No, il ragazzo che è andato via adesso. Ed è curioso i diali che iku. Quindi tani. Il campionato Baca. È molto equilibrato, il campionato è molto equilibrato. Pra campionati është tepër i ekuilibruar përveç Skënderbeut. Skënderbeu le themi është një skuadër e cila sipas meje, siç e kam thënë, edhe më parë kur vendos ti fitosh ndeshjet i fiton. Kur vendos ti e questo è la differenza che fa lo Skënderbeu. Ky është dallimi që bën Skënderbeun edhe në pikë, por edhe me gjithë skuadrat e tjera. Kuksi mund të luajë më mirë, mund të jetë më i shkëlqyer. Più concreta. Por tjetra skuadra tjetër është më konkrete. Është fitoj dhe pastaj kthehem në shtëpi, nuk rit pres. Këdo merrte Zimaria për Tiranën e tradicionitarshëm. Kë lojtar në kampionatin shqiptar do ta piketonte ose do ta merrte për forcimin e Tiranës? Na merr një nga Partizani, një nga Partizani. Këdo zgjidhje ke Partizani. Non le posso dire. Nuk mund ta them. Nuk mund ta them. Uno sempre più cari per i nostri giocatori. Sepse nuk dua, tani më i dua të gjithë lojtarët edhe. Po. Zemaria tha që Guri kishte mundësi të rritën këmbë, tha, që mos shtrihej. Po, kishte urinë e golit. Unë uroj që Zemaria të vinë Super League dhe do ta kuptoj më nga afër pasaj që në Super League trajnerët i këshillojnë që mos rrin këmbë, po të shtrihen të hidhen. Nga dorit parë duhet rrin këmbë. Po çe. Të shkë Zemaria. Nuk e dia për këtë. Këtë është disë Maria, kur vi Super League duhet gjithësh. Ka dorit parë në këmpë deshe. Pishina. Jo dico sempre me giocatori. Unë them gjithmonë lojtarëve të mi. Perché ho visto imparato da sepse kam parë dhe kam mësuar nga një ish trajnerim kur kam qenë i ri shumë kom parë. Giocatore per terra un giocatore morto. Gjithashtu një lojtar që bie për tokë është i vdekur. Quando sei per terra non può fare niente. Kur je për tokë nuk mund të bësh asgjë. Nëse je në këmbë ke të gjitha mundësitë për të bërë diçka. Ai është drejt thotë Maria, po unë them çfarë ndodh. Edhe Klisman, kur vajti në Premier League, vazhdoj të bënte stilin si në Itali. I thamë, qohu, mësrim është rrisë, është tur, tri shtrirë në Angli. Nuk e merë do të penatinë ështu.
Me të vërtet duhet të ndërpresim, sepse reklam dhe pjesa tretë është hasi, po kemi 30 sekonda kohë për Iri Doksën që të vikë tu, për Zemarian që të vikë tu, dhe për Rike Roqë që të vikë tu. Ajdeni, që prisni? Dhe do vëmë një muzikë braziliane tani për thënë natën e mirë, natën e mirë. No, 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 senor, no, no balare, tu kua. No, tu kua. Afro që i këtu, tani, o, futu me, zhduk e këtë më, qështë kjo që në shpengon këtu në punën tonë për ditëshme. Tani, Zemaria, gjithë tifozët e Tiranës tonë, inshallah, firmos kontratë. Okej. Inshallah. Tu inshallah. Magari. Magari, që është go Magari, Gjimi? Inshallah, jo, jo, të është. Marshallah, okej, kjo që Marshallah, Magari. Marshallah jemi ne, ora. Por, dhe gjithë dhe një. Kjo Inshallah, jemi Marshallah. Marshallah. Të lutëm një muzikë për Iridin, për Riken, dhe për... Po pëse ti, unë kam dhënë me kërcimin po ulem. Atere, bëjnë, mirë, bëjnë një mbyllje spektakolare. E ti Sampo ne din shumë mirë. Si e mbyllë të pjesë ti? Po e qik? Duke kërcyer. Po si kërcen? Po me muzik. Po ku ka muzik të umi? Tu imi vetë financim si fika muzika vetë. Muzik! Muzik! Po pëse vetëm të kërcë? Me që ka. E kemi muzika? E kemi. Që shë muzik? Që jetë në delimë rëvashim, tani jemi për pak 5. Mosu lërgonë. Lëndë, lëndë. Todo mundë e va këntandu. Lëndë, lëndë.